Bien, Ein ja. Arschloch ist am Sp Oh shit. Nein, Spaß. Wir spielen gegen einen Noob. Schon interessant, ne? Da du Marisha. Komm da. Na, das ist mein Weapon. Ich respawne. I want to know where you are. Bro, I can't believe. Then. I can't believe. Where are you? Kom telefon in. Puta mare. Puta mare. Hey, I'm so far. A capo di va? Sì, è capo di va? Sì, Тащивша Че у нас всем чат шпитал? Штю пока, штю пока. Вам шеле говорю. Я сами цикорный льем. Дини? Vai me sapere. Vai me sapere. Io. E perché? Perché?
No cost. Aš Gabrielai mami ir savo, ne? Kas tai? Kleiner Arschloch. Das ist komplett. Er ist kaboy. Kekor. Oh, das. Den Maul, Bro. Oh mein Gott. Ma. Fall, Bahire. Sen kafalı metin. Oh, tre... Oh, ka... Pumam, o, tu da şum. Musum da... Banen, sviç kutu da ka şum da leku şumas. Bro, es so schlecht. Oh my god. My god, du bist so schlecht, kleiner Pisser. Bema, Shata, Controller. Ani e fash, ka shku, mami. Ti jam veç e dje, a ka shku, a s'ka ku ku. E që ati kush ta ka shku ishme flet prame me arësit. A te s'ka ta dërë. Oh, fuck, do t'me ishtu. Ajo, rena te. Ja, rena, ti edhe shkër në arafion. Ta edhe shkër mija. Ta edhe shkër në të tjerë. Pra, ti më mishtë të atë bubil tash. Ha? Në të atë lërë. Mama, mirë të për bëllë të kulli. Naj, një në lebën s'ka me vërë më mirë së në bëllë. Kulli, ka ke i gabën? E di të të për përtu në të bëjtë. Shtë. Kipë. Zbë bëllë për lidi, se për me arëgjën krejtë bëmët. Shko me të. Shtë. Me për bëllë. Kësë të tjo për bëllë kërë më shajtë? Dëmë dhe të kilë të marrë që të bo. Në është të kek nupës ke kaluit dëmë dhe të kilë të ka bo. Në di. Shë bo i? Tëmë është kërë. Me se më hadë mo. Po të jam kërë dëmë dhe të kilë të ka bo. Po të jam kërë dëmë dhe të kilë të ka bo. A tërse ja ka fi PlayStation. Shkom për të. Shkë Gabriela ja? Shkë Shka, shka, shka. Ajë ka hëmë, ajë ka hëmë. Nuk orë të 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 të. Nështë të kalit 50, gëjnë 50. Shka të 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 të. Pëmëll fëka. O! Ola, këtër të këtër i. Këtër sa jetë? Pësë.
immer nicht eine volle Lupe. Er kann sich keine Headset leisten. Boom! Adidas ne apeko. Ja. Jo. Smo mo kon sa kapoten ein HP. Ja, naš taj kapos neće, znači što. Po, če što mu nemit pos? Če ko če edite boj? O, edita 47. Na šta? Oh my god. Musim škruni se jem tu ljubit, mojene fres. Amo duz me Gabrielinu kljuj. Duz me Gabrielinu kljuj. Na... Najmanj ljubošt. Ne se saš noob, a tri sam pro. E psaš ni streamer? O maj ne frese, se kam bo streamer modusan. A po če što mu neš me botan? E psa spe pa ne da te. Po, o maj god, si to kup tu. Nein. Weet ja. Durch meine Hineinstellung, oder te? Oh mein Gott, ich bin da mal von Streamer. Nein, das ist ja doch kaputt, oder te? Warum kein Kurs kann man wohl, als in paar Jahren kann man wohl streamen. Wow, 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 da kann ich ja Bellon. Patschüss, muss nicht mehr mal Marok. Ej, mes je steka čitna šta. Po, čiš! Čiš! In da luf mu net mu mi. Ko šta ješ aj noob, oče? Hello? Hello? Djer roka sme snipe. Kol, kol? Ale, še ne gištim? Te. Čo? Te. Še ne gištim? Jo. Še bar gištim? Jo. Tim, čo gište? Jo. Ej, ne se vjen tu ne, e koli, ja? Mama! Čo gište? Mam! Čo gište? Se ga siti. Ej, koliko nas je pšeno. Kjo tu ljudi je ti? Ne. Jo, a ti ne. Pa džuž, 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 me jesam džipu sljak te brnu. Čo je? Pa pojde na djeli. O, šau, bumer me qëtë komandës pja shirë nënën. Jo, pa shakrishtë. Do të me tërnu me përnu. Do të tërnu. Në kome, me na jetë ratë, në gjëmë dashtë me të nërë. O! Tënë shko bere, shta? Tënë shko bere. O, man! Ispo për dy herë me tëmë. Firë për që është. Së ka dinë shka me bumer burë. A unë e ku për tëmë. Hacker, hacker, aimbot. That's Marte. Hacker, move here.
As ti e se kishe rrug? Bro, tën, nëse se rrug, Gabrieli në thëtë që është hekori. Uo! A se pove, grapplera? Ime në nubje. Ma mirë sa ti. Hajde atër, diku, 1v1. Kush? Ti. Gjëm në. Ani? Telefon, gjëm telefon. Kone, kone, gjëm në. Stihet. On e ditë se të mojë. Në shta? Mërës SMG! Mërës shante pa SMG së ka mërë! Bro! Mërës! Jo, besa e të të skoje! Mirë e këtë të mi. Jo, po se mërë, ej! Nuk është. Mërë e mërë? Po nuk është. Që të vekë që të me mërë? Po! Jo, besa bro! Po, mirë e këtë. E ku atë është? Lepe. Kisha të nërë, kisha të. O nuk, nuk gjithë me SMG për sletis. Me snarë, pa ki bare të në. E për non. Në poshtë të ki? Jo, se kam poshtë. Po poshtë të ki, vete kam pa. Nuk është poshtë. Poshtë, o gjithë, po nuk. Edhe ti një nuk. Bill, kush më e fort? Unë. Ja. Po. Me të dëgjoni. Kur kush të shpijuva, ti të do të se fort. Ku është bre çaj? Kam atë rënë rënë atë në zonë. Po do më lutem. Bro, sa ka shihe? E nuk e ka. Po çish me lip nëse se kallzon vetën. Po më do kat ka dorë. Ja bre. Jo, se atër është një numë me bu me dollë. Jo, nuk është. Që tu i kam një shysë edhe ti. Që, tu, këto e se të një jam. Prita një. Tu shëjtë. U, që e pova. Ko tash? Pusht! Kej, nuk është ka njëherë pusht. Va bestu du klajna nub. Kumër? Që që të gjuje sotë? Bro, farë nuk të kuka. A dhe ti, vishrin, në venë dhe gjumë. O një është, o ka me bo tjetër nësa shpil vize. E të bo të bëj pak balmet, së se që s'kam. Po se ke bo unë të bëmëci. Po dhe ti i bënë. Sen së të është me thonë. Dime me bëllë që ti në bo. Ti në asë nëjnë që gërë nuk dime me bo. O një asë kolli. Dhe? Dhe shka? E të kolli për kollina? Po. Where are you, you little noob?
Kotasai noob. Csak amibó. Wow, shit. Ez benézd rám, bro. Ez nincs. Ready, po, bele. Aja, din sa bon camping, sa kua tu herqitaj. Jo, mos me thuaj. O, e kam gjur mu. Tu bërë këti. Oh my god, sa ej me keq, man. Ready. Shka të shme përgët? Fourteen. Vetëm 4 të damage e bo një pump. Di, pump o shajse. U bo shajse. Have your mind for. No, I know you pump bro. Po. Oh my god. Bro, e shollem bjene chak chak bro for. Qysh. Aim for. Oh my god, so... Hey. Okay. Valla bash palidhe se mu zhë dhe te po pa budolla. Pa... Oh, ja man, ki mu bo rekt qëta shpeq. Fucking don't care. De kleina... Këtë mit para këtë në vefë. Këtë mit edhe para këtë në vefë, kallë zajta. Qëra? Bro, im na krejt për blëdje kina. No. Bro, I got good as aim. I did try to aim it without it. Yes, they're not the most fun. Bro, so aim and catch. I'm all, it's called good aim. Zdi. Also, look at us. Trots me compost. Oh my god, what's my name? Fuck man, du bist so schlecht, Alter! Yep, Mist. Man, ich hab bloß, ich will mir noch nicht, ich will mir ein Mikrofon. Mein Gott, das ist ein Mikrofon. Nein, man, ohne Mikrofon, ich kann wohl. Ich will ein Mikrofon. Was? Mein, mir noch nicht, kriegst du ein Mikrofon. Oi! Nein. Doch. Nein, ohne ein Zitpack, Mikrofon. Oh, nein, oi. Oi, look. Promise aqui. Promise aqui. Bro, call you, not take it. What's that aim to me, come on? Oh, I'm sick, Rick. I'm not afraid. Чё, мерз на Ne e gjy palidhje. Po se më... A, më të bën e ka. A, thash. Se më të kam e bën. O, pëdall. Jo, qaj goten. Më se le qështo. Unë atër, ku të kam unë rënin atër unë e loh, që. Njëm ka hek i qitë live stream për shlyk krejt. Në fa më rënin bëm dhe të cit. Ej, unë jam kërshkojnë më qipsa. Jo, mami, jo. Ja. Ampa,